Përkthimi I këtij ajeti është: kur robërit e mi të pyesin ty rreth meje, atëherë me të vërtet jam afër. I përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më thërret mua. Ndaj edhe ai le të më bindet e të më besojë që të udhëzohet. Erdhi muaji I bekuar I Ramazanit. Kaluan edhe 20 ditë dhe as nuk kemi ndjerë se sa shpejt këto ditë kanë kaluar. Duket sikur kanë kaluar me vrap. Tani fillon 10 ditë shi I fundit. Më vijnë shumë letra në të cilat njerëzit më kërkojnë të lutem për ta, që ata të përfitojnë sa më shumë nga Ramazani. Edhe njerëzit kur më takojnë, të njëjtën gjë më tregojnë. Një besimtar patjetër duhet të shqetësohet për këtë, që ne të përfitojmë sa më shumë nga Ramazani. Një ahmedian nëse nuk shqetësohet për këtë, atëherë për të do të vdes qëllimi për të arritur të cilin ai ka pranuar, Mesiun e premtuar dhe Imam Mehdiun a.s. Sepse Mesiu I premtuar a.s. erdhi pikërisht për të sjellë këtë revolucion në jetën tonë. Një revolucion që do të lidhte robin me Zotin, që do të sillte mendimet tona në drejtim të dëshirës që ne të krijojmë një lidhje me Zotin e lartësuar, që do të na tërhiqte vëmendjen që të forcojmë besimin ton e të ngrejmë nivelit e tij, që do të na tërhiqte vëmendjen që jo vetëm ta adhurojmë Zotin ashtu siç duhet, por edhe të përpiqemi për të përmirësuar marrëdhëniet tona me robërit e tij, që vazhdimisht do të na tërhiqte vëmendjen që ne duhet të sjellim përmirësime të qëndrueshme në gjendjen tonë, dhe që të na tërhiqte vëmendjen se çfarë masash dhe mënyrash do të ndjeknim për të arritur këto gjëra që përmenda. Kur do të realizohen këto gjëra, vetëm atëherë ne do të jemi ndër ata që përmbushin kriterin e besimit në Mesihun e premtuar a.s. Me të vërtet është mëshira e Zotit që ai në mundson her pas here rastet që të cilat na kujtojnë qëllimin e pranimit të Mesihut të premtuar a.s. që sapo ju kam treguar. Dhe muaji I bekuar I Ramazanit është njëri ndër ato raste shumë të rëndësishme prandaj është vetëm fatmirësia jonë
që në zemrat tona të lind një dëshirë për të pastruar shpirtërisht gjatë Ramazanit. Dhe për të përpjekur në arritjen e kësaj dëshire. Por përpjekja jon do të jetë frutëzënse vetëm atëherë kur ne do të ndjekim mënyrën për këtë punë që na ka treguar Zoti i lartësuar. Ne nuk mund të përfitojmë nga Ramazani duke u përpjekur në mënyrën që ne kemi përcaktuar vetë. Siç u kam treguar edhe më përpara në një fjalim të gjumas, që vetëm duke agjëruar ose vetëm duke u mbështetur te namazet rituale, ne nuk mund të fitojmë afrimin e Zotit. Është vërtet që edhe këto veprime janë të nevojshme, edhe këto lëvizje trupore janë të domosdoshme. Duhet të ham edhe syfyrin dhe iftarin, dhe pa këto pa dyshim që ne nuk mund t'i afrohemi Zotit. Pasi edhe për të bërë këto, Zoti i lartësuar në ka urdhëruar. Pra, edhe pse këto gjëra janë të obligueshme, dhe ai që nuk i zbaton këto e mohon urdhrin e Zotit të madhërisëm. Sigurisht që ata e kanë gabim që thonë se vetëm duke gjallëruar mbledhje për përmendjen e Zotit, ata mund të gjejnë Zotin, ose mund të kryejnë obligimin e robërisë ndaj Zotit, ose mund të arrihet qëllimi i adhurimit në këtë mënyrë. Patjetër që jo. Pra, për të arritur këto gjëra, duhet patjetër të bëjmë ato vepra që na ka treguar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam me modelin e tij dhe e ka këshilluar umetin për t'i bërë ato. Por, përveç këtyre veprimeve formale, ka nevojë edhe të pastrojmë zemrat duke ngritur nivelet shpirtërore. Pra, duhet të përpiqemi për të arritur këto gjëra. Duhet të kemi një zell për të arritur këto gjëra. Në ajetin që kam recituar, Zoti i madhërisëm na ka treguar se si mund të fitojmë dashurinë e tij. Ka përcaktuar statusin duke arritur tek i cili njeriu mund të bëhet besimtar i vërtet dhe mund të gjejë afrimin e Zotit. Mund të përfitojë nga agjërimet e Ramazanit. Nëse thellohemi në këtë ajet, atëherë në njërin anë shohim se çfarë dashurie të madhe ka Zoti i madhërisëm ndaj robërve të tij. Edhe kuptojmë më mirë hadithin në të cilin thot: ai që më afrohet sa një pëllëmb, unë i afrohem 2 pëllëmba. Nëse ai më afrohet 1 dorë, unë i afrohem 2 duar. E nëse ai më vjen duke ecur, unë shkoj me vrap tek ai. Pra, Zoti kështu i do ata robër të tij, të cilët me të vërtet përpiqen të përmbushin detyrën e adhurimit, të cilët përpiqen të hyjnë në grupin e atyre që meritojnë të quhen robër të Zotit. Pra, si që të regova, që nga ky ajet, e sidomos nga fjala robërit e mi, nga fjalët robërit e mi, nëse në njërën anë rrjedh dashuria e Zotit ndaj robërve të tij, atëherë në anën tjetër gjithashtu kuptojmë që Zoti nuk i përgjigjet lutjes së çdo njeriu duke i thënë:
unë jam afër. Pra, të atij i cili jo vetëm që nuk shkon duke ecur drejt Zotit, por nuk ka dëshirë t'i afrohet as edhe një pëllëm. Njerëzit e tillë nuk hyn në grupin e robërve të Zotit. Allahu i lartësuar nuk i drejtohet çdo njeriu në këtë ajet dhe nuk ka përdorur fjalën bashar, pra njeri, por i drejtohet atij robi i cili interesohet të përmbush përgjegjësinë për të bërë rob dhe përpiqet për këtë. Si mund të përmbushet përgjegjësia për të bërë rob? Për këtë duhet i referohemi porosisë së Zotit, në të cilën Allahu na tërhoqi vëmendjen që ne të kemi parasysh qëllimin e ardhjes sonë në këtë botë, qëllimin e krijimit tonë. Allahu i lartësuar thot që robërit e mi janë ata që e njohin qëllimin e krijimit të tyre. Dhe jo vetëm kaq, madje edhe përpiqen ditë e natë për të arritur atë. Pra, Allahu i lartësuar thot që robërit e mi janë ata që vazhdimisht kujtojnë porosinë që unë u kam thënë: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Do të thënë, gjindet dhe njerëzit unë i kam krijuar që ata vetëm të më adhurojnë mua. Pra, kriteri për të bërë rob i Zotit, sipas Zotit, është që robi të ngrej nivelet e tij në adhurim. Zoti nuk tha që qëllimin e krijimit robi duhet ta kujtojë vetëm gjatë Ramazanit dhe le ta harrojë gjatë ditëve të tjera. Por tha që robi i vërtet i Zotit ose ai që dëshiron të bëhet i tillë duhet ta ketë parasysh këtë qëllim gjatë gjithë kohës. Nëse nga bekimet e agjërimeve, nëse robi përparon më shumë në spiritualitetin e tij dhe siç e thot edhe Zoti, ai përpiqet më shumë për ta gjetur afrimin e tij, atëherë Zoti thot: "Thuaju njerëzve të tillë që më kërkojnë në këtë mënyrë që unë u jam afruar edhe më shumë gjatë Ramazanit." Siç kam treguar një hadith në një fjalim të xumas, që hapen dyert e xhenetit gjatë Ramazanit. Pra, ata që përpiqen për këtë edhe ditëve të tjera, atyre Allahu thot: "Tregoju që gjatë këtyre ditëve unë jam afër edhe më shumë." Kështu që Allahu i madhrishëm që u gjendet afër robërve të tij, madje ai është më shumë afër se sa damari i qafës së tyre. Për ata që qohen në tahajjud për të kërkuar pëlqimin e tij edhe gjatë ditëve të zakonshme, Zoti zbret në qiellin e tokës për t'i dëgjuar kërkesat e tyre. Atëherë, gjatë Ramazanit, mëshira dhe dëmshuria e Zotit shtohen edhe më shumë. Pra, do të jenë fatlum ata që përfitojnë sa më shumë nga ky rast dhe bëjnë betimin që përpjekjen që kanë bërë apo bëjnë gjatë Ramazanit për të bërë robër të Zotit, angazhimin që morën edhe për të falur namazet nafile para sabahut gjatë këtyre ditëve, përpjekjen që kanë bërë për të parë mrekullinë e Zotit ose kanë arritur ta shohin gjatë këtyre ditëve, për kushtimin që kanë treguar për të falur rregullisht namazet farz, devotshmërinë që kanë krijuar
për të recituar dhe për të kuptuar Kuranin famlart gjatë këtyre ditëve dhe vëmendjen që i kanë dhënë dëgjimit të vazeve, të gjitha këto gjëra duhet i vazhdojnë edhe pas Ramazanit. Allahu i lartësuar, i cili e di shumë mirë gjendjen e zemrës së robërve të tij, të dërguarit të tij të dashur i thot: "Thua ju robërve të mi, që të më kërkojnë me zotimin që ata do të vazhdojnë të përmbushin detyrën e robërisë, atëherë unë gjatë Ramazanit madje për herë jam afër atyre. Për herë jam afër tyre, edhe do të jem. Por nëse ju tregoni këtë vëmendje vetëm përkohësisht, atëherë jeta juaj nuk ka vlerë." Mesihu i premtuar alayhis salam thot: "Zoti i lartësuar ka krijuar njeriun që ai të fitojë njohjen dhe afrimin e tij. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pra, ajeti që thot unë gjindet edhe njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhurojnë mua. Ai që nuk e merr parasysh këtë qëllim kryesor dhe ditë e natë është i zhytur në përmbushjen e dëshirave të botës, që të blej filan truall, të mbaroje ndërtimin e filan shtëpie, të përvetësoje filan pasuri. Me një njeri të tillë, si do të sillet Zoti, përveç se t'i jap fund jetës së tij duke i dhënë një afat të shkurtër. Pra, përveç se t'i jap fund jetës së tij pasi t'i ketë dhënë një afat të shkurtër jetës së tij. Njeriu në zemrën e tij duhet të ketë një mall për të gjetur afrimin e Zotit, për shkak të cilit ai do të ketë vlerë në sytë e Zotit. Por nëse ai nuk e ka këtë shqetësim në zemrën e tij dhe vetëm ka shqetësimet e botës dhe të gjërave të saj, atëherë pas një afati të shkurtër ai do të shkatërrohet. Kjo nuk do të thotë, pra Hazuri vazhdon, kjo nuk do të thotë që njeriu nuk duhet të merret me punët e kësaj bote. Në një vend ai tha që nëse dikush e punon tokën ose nuk e kryen punën e tij, në një vend ai tha që nëse dikush nuk e punon tokën ose nuk e kryen punën e tij, ose nuk përpiqet mirë në tregtinë që bën, edhe ai nuk është duke kryer detyrën e tij. Për këtë arsye, duhet që njeriu të bëjë edhe punët materiale dhe njëkohësisht të anojë nga Zoti dhe kurse të mos harrojë qëllimin e jetës së tij që i ka lënë Zoti. Mesihu premtuar Islam tha që duhet të kesh një dhimbje dhe një mall për të fituar afrimin e Zotit. Pra, siç na ka sqaruar Mesihu premtuar Islam, që për të njohur qëllimin e krijimit ton, duhet të fitojmë njohjen dhe afrimin e Zotit. Dhe këtë afrim njeriu mund të gjejë atëherë kur ai duhet të ketë një mall në zemrën e tij për të. Për këtë duhet të përpiqet. Allahu i lartësuar thot: "O robërit e mi, ju që keni mall për të gjetur këtë afrim, dashuria juaj atëherë do të kthehet në realitet. Kur besimi juaj do të vazhdojë të forcohet e të arrijë nivele të larta, kur ju të jeni të gatshëm për t'i thënë po çdo porositësime, ose të paktën duke treguar sinqeritet, të përpiqeni për këtë, sepse për të bërë rob përveç adhurimit duhet të plotësoni edhe obligime të tjera. Njeriu është i dobët dhe për këtë shkak vin ulje ngritje në jetën e tij, por ai duhet të ndjejë menjëherë këtë ulje ngritje. Sa po të vrej dobësim në ndonjë obligim, ai duhet të shqetësohet për rregullimin e tij. Duke ju kushtuar vëmendje pendesës dhe kërkimit të faljes prej Zotit, duhet një angazhim i menjëhershëm për t'i përmirësuar ato dobësi. Nuk duhet të ndodhë që të mendosh, hajde të bëjmë pak mirësi gjatë këtij Ramazani dhe gjatë gjithë vitit të jepem pas botës duke harruar qëllimin e krijimit dhe duke menduar që kur të vi Ramazani tjetër, atëherë do të përpiqem prap për të bërë robi i Zotit. Atëherë
t'i kushtoj vëmendjen përmbushjes së obligimeve që kam ndaj Zotit dhe ndaj krijesave të tij. Por Allahu i Madhërisëm bashkë me porosinë e agjërimeve na thotë që ajo ka vlerë atëherë kur do t'i përgjigjeni çdo thirrje sime dhe kur të forconi besimin tuaj. Nuk duhet të mendoni që hajde vetëm kur të na vi Ramazani tjetër, atëherë do të përpiqemi. Pra, Zoti thotë që nëse keni niyetin që derisa të vi Ramazani tjetër, ju do të vazhdoni veprat e mira që keni nisur, atëherë ato do të kenë vlerë. Përndryshe, nuk ka asnjë dobi që në këtë Ramazan të bëni vepra të mira dhe të mendoni që do të bën do të bëni këtë gjë vetëm kur të vi Ramazani tjetër. Sepse nëse ky është niyeti ynë, atëherë ne nuk kemi punuar fare për të arritur qëllimin e krijimit ton. Nuk kemi hyrë në grupin e atyre njerëzve të mirë, të cilët Zoti i quajti robrit e mi. Kështu që puna për të bërë rob i Zotit nuk është punë një mujore, por ajo është e vazhdueshme. Dhe një besimtar, nga që në Ramazan interesohet më shumë për këtë çështje, për këtë arsye, Zoti e kujtoi bashkë me porosinë e agjërimeve duke thënë: tani që je interesuar për reformimin tënd, për përmirësimin tënd, atëherë duhet të përparosh në këtë drejtim. Tani si mund të ndodhë ky përparim? Si mund të bëhet njeriu rob i vërtet i Zotit të lartësuar? Si mund të arrijë qëllimin e ardhjes së tij në këtë botë ai? Lidhur me këtë, Allahu i lartësuar thot: Sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibghatan wa nahnu lahu abidun. Domethënë, kapeni ngjyrën e Zotit, dhe kush mund të jetë më i mirë në ngjyrë se sa Zoti? Ne atë e adhurojmë. Pra, për të gjetur qëllimin e krijimit ton, është e nevojshme që të marrim ngjyrën e Zotit, që të përvetsojmë atributet e tij. Vetëm atëherë ne mund të bëhemi robër të tij të vërtet. Edhe në lidhjet e kësaj bote e vrem, jo vetëm në lidhjet e ngushta gjaku apo dashurie, por edhe në raportet që ka një shërbetor me udhëheqësin e tij. Shërbetori i merr parasysh pëlqimet e udhëheqësit dhe përpiqet t'i aplikojë ato në jetën e tij. Në këto lidhje nganjëherë bëhet edhe reklam dhe shpesh nuk sjellin as pak dobi. Një tregim është i famshëm. Thuhet se një ditë mbretit dikush i dërgoi patullxhan, të cilët ai i pëlqeu shumë. Një obërtar i lavdëroi patligjanët. Pra, duke parë që mbretit i pëlqeu shumë, obërtari i lavdëroi patligjanët shumë. Duke dëgjuar lëvdatat e egzageruara të obërtarit, mbreti filloi t'i hante për ditë dhe me çdo ushqim, dhe më në fund u sëmur. Kur mbreti zuri të fliste keq për patligjanët, edhe obërtari filloi t'i shante ato. Mbreti e pyeti: a i lavdëroi ti më përpara? Obërtari tha: jam robi juaj, madhëria juaj, jo i patligjanëve. Pra, nuk kapen ngjyrat në këtë mënyrë. Ngjyrat e Zotit janë të tilla, të cilat kur njeriu i përvetson, ato e zbukurojnë edhe botën, ato ja zbukurojnë edhe botën edhe ahiretin. Duke marrë ngjyrat e Zotit, pra duke fituar atributet e tij, robi fiton afrimin e Zotit. Kjo është ngjyra që besimtari
e merr për vete. Atëherë ai gjen edhe qëllimin e vërtetë të krijimit të tij. Kështu që për të bërë rob i Zotit, besimtari gjithashtu duhet të pasqyrojë atributet e Zotit. Duhet të përpiqet për të bërë ato vepra që i pëlqen Zoti dhe duhet të largohet nga ato gjëra që nuk i pëlqen ai. Vetëm atëherë ai mund të bëhet rob i vërtet. Kur Allahu i lartësuar tha, përpiquni të merrni ngjyrën e Zotit, të pasqyroni atributet e mia, atëherë kjo do të thotë që Zoti ja ka dhënë këtë aftësi njeriut që ai të kap këto atribute dhe t'i shfaq ato në rrethin e vet. Pra njeriu në rrethin e vet mund të marrë ngjyrën e atributit Malik, pra të sunduesit, edhe të gjithë mëshirshmit, edhe të mëshirëplotit, edhe të Rabbit, pra të Zotit, të krijuesit, edhe të mbuluesit të gabimeve, edhe të dhuruesit. Madje në jetën e përgjithshme të njeriut, këto atribute shfaqen prej tij. Ka shumë njerëz që i shfaqin këto atribute, por jo ndoshta me synimin që duhet të marrin ngjyrën e Zotit. Por besimtari i vërtet, pra ai që kërkon pëlqimin dhe dashurinë e Zotit, ai i shfaq këto atribute sepse ai e kupton që kjo është e nevojshme për të fituar dashurinë e Zotit. Shfaqja e këtyre atributeve është e nevojshme për të fituar pëlqimin e Zotit. Për të shpëtuar njerëzimin është e nevojshme shfaqja e këtyre atributeve. Për të arritur qëllimin e jetës së tij është e nevojshme shfaqja e këtyre atributeve. Pastaj, po kjo vepër shkakton shpërblimin, tërheq dashurinë e Zotit. Sipas porosisë së Zotit që thot, merrni ngjyrën e Zotit, Zoti thot, o besimtar, ju duhet edhe të deklaroni wa nahnu lahu abidun. Pra, pjesa tjetër e këtij ajeti thot, ne e adhurojmë vetëm atë. Pra, marrja e ngjyrës së Zotit, përvetësimi i atributeve të tij është për shkak se ne jemi robër të tij. Ne e duam pëlqimin e tij. Robërin ndaj tij kemi gjën më të çmueshme, edhe ne e adhurojmë vetëm atë dhe kalojmë jetën tonë sipas porosive të tij. Pra, për këtë ne duhet të reflektojmë që ne duhet të kalojmë nga ky Ramazan duke sjellë ndryshime të pastra në jetën tonë, inshallah. Ne duhet të kalojmë nga ky Ramazan duke medituar mbi atributet e Allahut të lartësuar. Ne duhet të kalojmë nga ky Ramazan duke aplikuar atributet e Zotit në jetën tonë. Duke përmbushur detyrimet ndaj krijesave të tij, ne duhet të kalojmë nga ky Ramazan. Pastaj duhet të përpiqemi ta bashkojmë gjithë këtë veprimtari me Ramazanin e ardhshëm. Dhe për këtë duhet të betohemi. Kur do të bëjmë të gjitha këto gjëra, atëherë do të mund të dëgjojmë zërin e gëzueshëm të Zotit, unë jam afër. Vetëm atëherë do të mund të dëshmojmë vërtetësinë e deklaratës së tij që thot, që thot, ujibu davat e dai idha da'an. Unë i përgjigjem lutjes së lutje bërësit kur ai më lutet. Pra, duhet të përpiqemi për të arritur këtë nivel. Gjithashtu, edhe duhet të lutemi për të. Epiqendra e lutjeve tona nuk duhet të jetë vetëm dëshirat tona materiale,
por duke aplikuar atributet e Zotit në jetën tonë, duhet të kemi vëmendje të veçantë për të përmbushur detyrimet që kemi ndaj robërve të Zotit. Të kushtojmë vëmendje edhe atyre veprimeve të mira, edhe atyre veprave të mira, për të cilat Zoti na ka urdhëruar. Në këtë ajet, duke thënë fjalët falyastajibu li, pra edhe ai duhet të më bindet mua, Zoti i lartësuar i ka tërhequr vëmendjen robit për bindjen ndaj tij. Gjithashtu, ai ka theksuar që një besimtar duhet të kuptojë përgjegjësinë e tij, vetëm atëherë ai mund të bëhet besimtar i vërtet. Dua të shtoj edhe diçka tjetër lidhur me këtë, që për t'ju përgjigjur thirrjes së Zotit, me çfarë përgjegjësish e ka ngarkuar robin, pra Zoti me çfarë përgjegjësish e ka ngarkuar robin për sa i përket reformimit të tij moral, edhe për sa i përket përgjegjësisë që ka ai ndaj robërve të tjerë të Zotit. Për shembull, Allahu i lartësuar thot për besimtarët: "Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Domethënë besimtarët e vërtet të Zotit janë ata që urdhërojnë për të mirat dhe ndalojnë nga të këqijat. Por ata që e praktikojnë në mënyrë të vërtet këtë ajet, mund të jenë vetëm ata që në rast të parë vetë bëjnë vepra të mira dhe largohen nga ato të këqija. Kur njeriu dëshiron të bëhet besimtar i vërtet, atëherë atij do t'i shkojë mendja për të bërë analizën e vet. Analiza e vërtet e vetvetes ju nxit për të marrë atributet e Zotit dhe për t'i shfaqur ato. Prandaj, është një përgjegjësi shumë e madhe me të cilën janë ngarkuar besimtarët. Zemrat kanë më shumë frikë ndaj Zotit gjatë Ramazanit se sa gjatë ditëve të tjera, dhe njeriu edhe përpiqet të analizojë veten. Kur ai shqetësohet për faktin se Zoti çfarë niveli i ka përcaktuar një muslimani, një besimtar i të vërtet, të atij njeriu që lutet për të bërë rob i tij, atëherë atij lind dëshira për të sjellë ndryshim të pastër në jetën e tij. Gjithmonë duhet të keni parasysh thënien e Zotit të lartësuar: "Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." Domethënë, është shumë e urryer për Allahun të thoni atë që nuk e bëni. Prandaj, këto ditë ne duhet të analizojmë veten, sidomos u them përgjegjësve në çdo rang të xhamatit, edhe atyre që shërbejnë në organizatat ndihmëse, po ashtu edhe atyre që shërbejnë në organet qendrore të xhamatit, që të gjithë duhet të bëjnë një analizë të tyre. Edhe ata që kanë dedikuar jetën e tyre kanë nevojë të bëjnë këtë analizë. Edhe në përgjithësi çdo ahmedian duhet të analizojë që kur këshillon të tjerët, atëherë a e praktikon vetë ai më së pari apo jo. Nëse një besimtar i thjesht e ka për detyrë që ai të përhap veprat e mira dhe të largojë veprat e këqija, atëherë ata që janë të përcaktuar për këtë punë e kanë si detyrë kryesore këtë punë. Kjo detyrë mund të përmbushet atëherë kur ne do të kemi një jetë të pastër, kur ne përpiqemi në maksimum për të zbatuar çdo urdhër. Nëse edhe përgjegjësit interesohen të përmirësohen vetëm gjatë Ramazanit dhe jo jashtë tij, atëherë edhe ata nuk kanë përputhshmëri në fjalët dhe në veprat e tyre. Këtë Zoti e urren shumë. Unë shpesh u tërheq vërejtjen përgjegjësve që nëse të gjithë ju do të filloni të përmirësoni adhurimet tuaja, atëherë pjesëmarrja në xhamit për namazet mund të dyfishohet apo trefishohet. Ka nevojë të reflektojnë në këtë drejtim. Ka nevojë të reflektojnë edhe për çështjen që çfarë porosish u jep Zoti. Atëherë shumë nga problemet do të zgjidhen vetë. Në të njëjtën mënyrë siç u tregova që ka edhe porosi të tjera që duhen zbatuar. Për shembull, një ndër porositë e Kuranit është ajo që thotë: vendosni drejtësinë në atë mënyrë saqë nëse ju duhet të dëshmoni
qoftë edhe kundër jush, apo kundër prindërve, apo të afërmve tuaj, atëherë duhet të dëshmoni. Nëse bëjmë një analizë, gjejmë që në përgjithësi ne nuk e zbatojmë drejtësinë deri në këtë nivel. Në njërin anë ne kërkojmë të shohim shenjat e pranimit të lutjeve. Dëshirojmë të hymë në grupin e robërve të Zotit, dhe në anën tjetër, kur vjen koha e drejtësisë, përpiqemi të gjejmë rrugë për të shpëtuar të afërmit tan nga fajet e tyre. Madje nganjëherë bëhet përpjekje që me mendimin që ne edhe të afërmit tan të shpëtojmë dhe të fajsohen të tjerët. Nganjëherë më vijnë ankesa për përgjegjësit. Më shkruajnë duke thënë që ju keni këshilluar për këto gjëra, por filan përgjegjës nuk e zbaton këtë. Ose në përgjell të selanët ju tërheq vëmendjen për dobësi të ndryshme. Atëherë, përgjegjësi përkatës ose sektori përkatës në vend që të sjell përmirësime në veten e tij, fillon të hetojë se kush është ankuar për këtë çështje. Kurse kjo nuk duhet të ishte qëndrimi i tyre. Ky nuk duhet të ishte qëndrimi i tyre. Ata duhet të përmirësonin veten. Nuk kishin fare punë me çështjen se kush u ankua për ta. Nëse kanë të dobësi, atëherë duhet ta largojnë. E nëse nuk e kanë, prapë duhet i kërkojnë falje Zotit, që Zoti t'i shpëtojë ata nga gjunahet që nuk i kanë bërë, dhe të paraqesin raportin e saktë, duke sqaruar se cila është e vërteta. Pastaj është puna ime që si duhet i përgjigjem ankuesit, apo ka nevojë të përgjigjem apo jo. Nëse dikush bën ndonjë ankesë anonime, atëherë ankesa e tij fare nuk përfillet në xhamat. Gjithsesi, detyra që Zoti u dha përgjegjësve kërkon që ata të përmbushin përgjegjësitë dhe amanetet e tyre ashtu siç duhet. Po ashtu, porosia e dëshmimit të vërtet u kërkon që ata t'i kushtojnë vëmendjen për mirësimit të tyre, e jo të hetojnë për të gjetur emrin e ankuesit. Nëse ka nevojë t'ju tregojë emrin e ankuesit, patjetër do t'ju ja tregojë. Madje shpesh edhe ju ja tregojë. Një tjetër është vënë re në rastet kur e zbulojnë se kush është ankuar, disa përgjegjës e ngushtojnë ankuesin në mënyra të ndryshme. Kjo gjë është larg takuas. Dhe në këtë mënyrë ju nuk mund të përmbushni ashtu siç duhet betimet dhe amanetet tuaja. Ju nuk mund të veproni ashtu siç duhet sipas porosive të Allahut të Lartësuar. Prandaj, nëse doni të keni lidhje me Zotin e Lartësuar, atëherë në çdo çështje dhe në çdo shtresë ka nevojë të përpiqeni sipas porosive të Tij. Këtë që po them unë nuk është vetëm për përgjegjësit e xhamatit, por për çdo ahmedian. Çdo ahmedian duhet të mendojë që për të bërë rob i Zotit, ai të zbatojë të gjithë urdhrat e Zotit, të përpiqet të përsos besimin e vet, të sjellë përullësi në qenien e tij, të shkatrojë idhujt e krenarisë dhe arrogancës që ka ai në zemrën e tij, të vendos nivele të larta të vërtetësisë dhe të sinqeritetit, të praktikojë faljen për mëkatet e të tjerëve, të ruhet nga përgojimi, të përpiqet për të përmbushur amanetet e tij, të vendos drejtësinë, dhe jo vetëm të vendos drejtësinë, madje të bëjë më shumë për të bëjë mirësi ndaj të tjerëve. Pastaj edhe të krijojë dëmshuri si ajo që gjendet midis të afërmeve të ngushtë. Të shërbejë pa menduar për ndonjë shpërblim. Të sillet mirë me ata që e rrethojnë, me ata të cilët ai takohet, sepse kjo është një porosi shumë e rëndësishme e fesë islame. Është një mësim shumë i rëndësishëm i Kuranit famlart. Nëse ne do ta kuptojmë se çfarë do të thotë fqinje, ashtu siç na e mëson Mesiu premtuar alayhis salam, atëherë të gjithë mërit që kemi ndaj njerëzve të tjerë do të zhduken menjëherë, sepse kështu ajo zgjerohet nga fqinësia zgjerohet nga shtëpia deri në lagje, deri në qytete e madje deri në kombe të tjera. Atëherë do të kushtojmë vëmendjen për të plotësuar detyrat që kemi ndaj njëri tjetrit. Atëherë do të shpëtojmë nga
të praktikuarit për të gjetur të metat e të tjerëve. Atëherë do të shpëtojmë nga përgojimi. Edhe ky është një mëkat shumë i madh, saqë Zoti ka thënë se të përgojosh është barabart me të hash mishin e vëllait tënd të vdekur. Pra, sa shumë gjë e urryer është kjo. Por shumë nga ne, pa menduar, vazhdojnë të përgojojnë. Dhe kur u thuhet atyre që nuk duhet bërë kështu, atëherë ata thonë, këto gjëra ai i ka. Në përmbledhje dhe në përshtëpi njerëzit flasin kundër përgjegjësve. U shfaqin të metat. Edhe kjo nuk është e drejtë dhe llogaritet si përgojim. Njerëzit që flasin në këtë mënyrë justifikojnë duke thënë se këto të meta ata i kanë. Ne nuk gënjejmë. Ndërkohë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që nëse vllai juaj i ka këto të meta që ju i shfaqni prapa shpinës, atëherë pikërisht ky quhet përgojim. Nëse ai nuk i ka këto fare, nëse ai nuk i ka fare këto të meta dhe ju prap i nxirrni këto fjalë, atëherë kjo është shpifje. Prandaj detyra jonë është që të ruhemi nga të gjitha këto mëkate. Gjithmonë duhet të mbajmë mend që ne atëherë mund të përgjigjemi thirrjes së Zotit kur i zbatojmë të gjitha llojet e porosive të Tij. Kur më së pari e rregullojmë veten, pastaj e rregullojmë botën, që është edhe puna jonë. Vetëm atëherë ne mund të veprojmë sipas fjalëve të Zotit. Duhet të më binden mua, pra fal yu'minu bi. Përndryshe, besimi ynë nuk mund të jetë i përsosur. Duke thënë, duhet të më bindeni mua pas fjalëve, duhet të më përgjigjeni për mua, Zoti i lartësuar, në ka tërhequr vëmendjen për zbatimin e të gjitha porosive dhe për marrjen e të gjitha virtyteve të larta. Virtytet e larta, marrja e të gjitha virtyteve të larta janë pikërisht ato që do të na përsosin në besim, edhe do të na bëjnë rob të shkëlqyer. Prandaj na duhet të zbatojmë të gjitha porositë e Allahut. Gjatë këtyre ditëve që janë ditët e fundit të këtij Ramazani, le të bëjmë betimin që ne do të përpiqemi të çojmë gjendjet tona shpirtërore dhe morale në nivelet e larta dhe pastaj edhe duhet të tregohemi të përqendruar në to, inshallah. Bekimet që ne kemi dëshmuar gjatë këtij Ramazani, ne duhet të përpiqemi të shohim për herë, të përpiqemi për të tërhequr bekimet e Zotit sipas porosisë së Tij gjatë këtij muaji të bekuar. Të përpiqemi për të bërë rob i sinqert i Zotit dhe këtë përpjekje për gjetjen e afrimit të Zotit ta vazhdojmë edhe pas Ramazanit, inshallah. Allahu i lartësuar na e mundsoft këtë.